E bërdhu gocën dhe e vrau, e sekatoj, e qoj në malë. Në malë të atje për të gropat. Duke shkun me burin tim duke kërkuar nim policisë rajonit nëmër 4, si shu si më ka bo gocën, edhe ju më fut një gocën burk i vun pra nga të gocës. Me qëfar pretendimi arrestuan vajtën? Përdhu në familje kjoja, si ki shkun në spital t'i ke dashna nga e tutje, a i kryo një gjelozi, du t'ju vras komplet se në 42 gocë a jote.